A ki pretendime më bo kryetari Frejzajt? Gjasat janë shumë maja. Dënë me hi, a? Pesoj që hi, por nuk jam i përcaktuar. Do me hi si i pavarën, apo si akërë? Unë e alo, jam në akërë. Ti je akërë, po kur gjithë koha për me hi? Po, në Ferizaj do të me punu shumë akërëja, për me pas mundësi me i mujtë tjerat. A një mojtë që shta kanë prish qefin do vetë aty që të pas kanë pas bo nërvaz? Jo, me muë, muë me relaksu këto të lashë. Se realisht aty jemi si familje. Më në razë zhëmenojnë për shdo ditë me këqyrë më i këput kantë, se kanë probleme me muë. Ja, me kekë për fotografisë, ata muë në i fotografi ku jënë konë vetë, për shabol, në që që thojnë, light show-a, që shështë, muë me ta që të fotografinë tonë, pa u konë ti hiqë, edhe hanë ti. Kamë, si... Jënë do rrugë drejta. Jo, po do me thanë që në gjasat janë, me gjithë se do të mu bo. Po mënoj me tentu me mu bo, kërëtari Ferizajt, se është shumë mirë me pa gjithë popullata, se si punohet me një qytet kur ti e dë vërtit. Ka mundësi që dikush për 4 vjetë me rregullu gjërat që si në rregullu për tash gati 20 vjetë. Po.